para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ish konkurrenti e shtëpisë më të famshme në Kosovë, Kader Kicaj vazhdon të mahnisë me duket e saj. Pas pushimeve, Kaderi është rikthyer me plot energji ku nuk po ndalet me projekte të reja, por dhe me reklamime të shumta. Me sa duket ajo pa merr mirë ndarje nga i dashuri i saj Lombard Saliu, ato do shëruan sa ishin në formatin më gjigant të Kosovës, edhe pse kjo lidhje nuk e eci shumë gjatë. Edhe pse ishtë shifti u rikthyer edhe një herë së bashku, duke i dhënë mundësi të dytë njëri tjetrit, ata u ndanë përfundimisht dhe me sa duket nuk do të ketë më asnjë lloj ribashkimi. Nga ana tjetër ju rikujtojmë se që pas ndarjes, Kader Kicaj ka nisur të jetë më aktive në rrjetet sociale duke përditësuar fansat e saj në çdo moment.